A jena gati? Ali, Bekim, a jena gati? Regjia, a po fillojmë me podcastin inshallah. Ajde, bismillahirrahmanirrahim. Çdo gjë është në rregull, mundemi me fillu edhe një emision i radhës. Shikues të nderuar, selam aleikum. Vazhdojmë ne me podcastin tonë Merr Frymë. Pushim s'ka hiç, pushim xhenet Ali. Vazhdojmë, domethonë verën elhamdulillah e kalum çdo javë nga një podcast. Tash vazhdojmë edhe në vjeshtë, edhe në dimër inshallah me Allahun përpara. Kurse mysafir e kena hoxhën e nderuar Muharrem Ismaili. Mirë se erdhe hoxhë i nderuar. Mirë se ju gjeta, i nderuar, sallallahu. Si po kalon? Shumë mirë. Allah i drejt inshallah. Pyetje përgjigje, hina apet në Facebook te mesazhet, se siç e kemi tregu në emisionin e kalum, unë jam admin te Hoxhë Muharrem Ismaili në Facebook, edhe i përzgjodhëm do pyetje, t'japim përgjigje Hoxhë. Elhamdulillahi Rabbil Alemin wa salatu wa salam ala Muhammed ibn Abdillahi al-Mabuthi rahmeten lil alemin wa ala alihi wa sahbihi wa men istane bi sunnetihi ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Allahun Azze wa Jelle falënderojmë prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Amin. Kurse përshëndetjet tona, salavatet tona ia dërgojmë Muhammedit sallallahu alejhi ve sellem, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnikë dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij në deri në ditën e gjykimit. Ju faleminderit për ftesën, ju faleminderit për mundin, angazhimin, kontributin juve dhe gjithë mysafirëve të cilët marrin pjesë në këtë emision, në podcastin Merr Frymë, që mundohemi me marrë frymë të shëndoshë e të mirë e të dobishme gjatë këtyre çasteve dhe momenteve që kalojmë së bashku. Unë e kam përmend një herë më herët, po përsëri po e përmendi, shkaku se e ndjej si obligim ndaj gjithë atyre që më ndjekin në profilin tim, që të kërkoj falje që nuk mundem personalisht të mbikëqyri faqen time të Facebookut dhe nuk mundem gjithëve t'ua përgjigjem, përpos se herë pas here që pyetjet adminat që janë 3 ose 4 a 5 s'e di sa jeni, thotë kur m'i dërgojnë mesazh privat në telefon atëherë edhe u përgjigjem. Gjithë ata Zoti i shpërbleftë për mirëkuptimin që kanë ndaj meje dhe sinqerisht kërkoj falje që nuk mundem t'u rri gati pyetjeve dhe dilemave që i paraqesin vëllezërit dhe motrat në profilin tim të Facebookut. Allahun e lus që gjithë ata Allahu t'i shpërblen me të mira të tij të panumërta që nuk na hidhëron dhe na arsyetojnë shkaku i kësaj dobësie dhe lëshimi që ndoshta unë nuk mundem t'u rri gati pyetjeve dhe kërkesave që i kanë ato në në profilin tim. A të vazhdojmë me pyetjen e parë? T'ia nismi? Bismillah. Hajde. Pyetja e parë thotë kështu. Plus 18 kjo pyetje, domethënë ju lutem fëmijët largoni nga ekranet. Thotë kështu ka shkruar një mesazh, një pyetje, e kam zon burrin thotë shpesh duke shikuar filma por, pornografik. Një këshill thotë nga hoxha. Sikur të ishte kjo pyetje e fundit, ndoshta do të ishte më mirë që e parashtrove kjo motër, kjo bashkëshorte, kjo besimtare që e ka paraqit këtë shqetësim ë në pyetjen që na e ka dërgu neve se çfarë duhet të bën ajo, e cila është sprovu me këtë sprovë. Është sprovë e madhe që një besimtar të sprovohet me shikimin në haram. Shikimi në haram ë është në formë direkte e ndalume nga ana e Allahut azze ve xhel. Andaj Allahu azze ve xhel na thotë në Kur'an: "Kul lil mu'minina yaghuddu min absarihim", thuaju besimtarëve le t'i ulin shikimin, shikimet e tyre, le ta ulin shikimin e tyre, më mirë thonë. Allahu azze ve xhel i thotë Muhamedit sallallahu alejhi ve sellem, thuaju, e urdhëron. Nuk ka këtu hatër, nuk ka këtu ë të kemi kujdes t'ia themi apo mos t'ia themi. Secilit besimtar duhet t'i themi uleni shikimin. Allahu azze ve xhel na e ka bo me dije se hapi i parë për me ra në amoralitet është shikimi në haram. Askush nuk ka ra në amoralitet, në zina, në në atë mëkat të madh. e të që të që trishton edhe banorët e qiellit nga ai gjynah i madh pra që është zinaja, pa shiku në haram. Dhe hapi i parë për me ra në haram është shikimi në haram. Shikimi në haram është kategori, me shiku në një në një femër e cila nuk është bashkëshortja yte dhe nuk është nga mahremet e tu, me qenë edhe e mbulume me shiku, është e ndalume me fe. Dhe nuk i takon besimtarit që të i shikon gratë e huaja. Kjo është ofendim për ato gra, është ofendim edhe për bashkëshortët e tyre, për vëllezërit e tyre, por edhe për atë nderin e tyre si femra dhe si si një gjini e kundërt, si gjinia e butë e cila njihet. Ë dhe çdo besimtar i cili është sprovu me këtë sprovë që është sprova e shekullit tonë, duhet medoemos sa më shpejt të bën tobe dhe të pendohet te Rabbul Alemini. Ë që shikon në haram, madje ky shikim në haram nuk është i thjeshtë, është shikim në haram madje edhe në pjesët më intime të të një pale tjetër, pa marrë parasysh a e ka atë aktrim apo e ka përnime, duhet pas frikën Allahut dhe kuptu se është nga gjynahet e mëdhaja me shiku në haram. Pa marrë parasysh se a të sheh bashkëshortja a nuk të sheh, a të shohin fëmijët e tu a nuk të shohin, është prej gjynaheve të mëdhaja me shiku në në këto filma të cilët janë pa dyshim të neveritshme dhe janë shumë të ulëta, që një burrë t'ia lejon vetvetes të bie në atë nivel, të mos flasim një besimtar. E të mos flasim një besimtar. Ë Sahabët radiallahu anhum kur e kanë pa dikand që vetëm ka shiku në ndonjë grua e cila ka qenë duke kalu, ja kanë mbyll sytë. E kanë pengu pamjen dhe shikimin në haram tek ajo femër do të thotë me duart e tyre. Llogariteni sikur me pas ndodh që ata me shiku në lakuriqësi apo me shiku në ndonjë rast kur dikush me dikan kryen akt intim pa marrë parasysh se a e ka bashkëshorte a s'e ka bashkëshorte. Dhe nuk ja kanë leju kurrë vetvetes që me shiku në auretin e dikujt tjetër, në pjesët e turpshme dhe intime, organet gjenitale që janë nga avreti që i thonë i i i ndalum rreptësisht fetarisht që me shiku në avretin e huj. E çfarë do t'i themi kur dikush të sprovohet me të madhe dhe shpesh herë të shikon në këto filma të të ndaluara fetarisht derisa të vijë në atë nivel që edhe bashkëshortja e tij të shef. Ta zen që ka përshkru. Ta zen do të thotë, ta kap në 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 momente duke shiku në këto filma të poshtërta që s'i kanë hije një një burrit, një njeriu të shëndoshtë, të mos flasmi një besimtarit. Sa nënçmim është për këtë burrë, sa nënçmim është për këtë grua që e ka burrin e saj duke shiku në në haram. Ë ofendim pa masë është kjo. Dhe një veprim që nuk guxon besimtari me ia leju vetvetes që t'i përsëritet. Njëra nga mënyrat dhe format që ë Qarqe të caktuara janë mundu me prish familjet tona pikërisht edhe investimet e mëdha që i kanë bo në këtë industri, në industrinë e pornografisë. Është interesant që po ndërprej hoxhë, kum lexu që shumica e kësaj industrisë ishin jahudi që prodhojshin këtë industri. Me siguri. Janë qarqe që nuk ia duan të mirën njerëzimit, familjes, bashkëshortit, bashkëshortes. Andaj këto janë kjo industri është me qëllime të errëta dhe të këqija që shkatërrojnë familjen dhe harmoninë familjare. Si do ta ndin veten ajo bashkëshorte që e sheh bashkëshortin e vet duke shikuar ato filma të liga? Apo ai bashkëshort duke kur ta sheh bashkëshorten e vet se shikon dhe përcjell asi filma të liga. Do të kjo prish edhe harmoninë dhe balansin dhe dhe dashurinë mes vete që duhet pas bashkëshorti dhe bashkëshortja. Por sidoqoftë edhe nëse ndodh kjo, bashkëshortja e ka obligim që ta këshillon bashkëshortin e saj, që ta këshillon, që ta përkujton me xhehenem, me frikën e Zotit, që ta përkujton me rëndësinë e ruajtjes së nderit dhe familjes. Madje njëra nga qëllimet e errëta dhe më të këqija të kësaj industrie është Që burrit dhe grus t'ia humbin simpatinë përballë njëri-tjetrit. Që t'ia humbin edhe kënaqësinë. në në bashkëjetesën e tyre, që t'ia paraqet një njeri shumë të ulët si më të bukurën e, e botës, apo e, një njeri shumë të ulët si më të bukurin e botës, që ata realisht s'janë të vërteta, janë këtë gjitha mashtrime dhe, dhe janë trillime e, që synojnë me prish atë dashuri dhe atë simpati që e ka burri me gruan e vet. Andaj assesi dhe assesi mos t'ia lejon askush vetvetes që të bie pre e këtyre mashtrimeve dhe pre e kësaj industrie të lige të errtë që synon prishjen e harmonisë familjare. Por përsëri tham nëse kjo elbete ka ndodhë, kjo besimtare, kjo motër muslimane ka obligim që ta këshillon bashkëshortin e saj, ta përkujton me frigën e Zotit. Dhe ai bashkëshort, ai burrë të pendohet dhe të përmirësohet dhe të mos ia lejon vetvetes të përsërit mo kurrë këtë gabim në jetën e vet. E të vazhdojnë e të e shohin njëri tjetrin si ta sheh bashkëshorten e vet si një femër e cila është më e bukura në jetën e tij dhe ta sheh bashkëshortin e vet si një burrë i cili është burri më i mirë në jetën e saj. Se kështu kur ta shohin njëri tjetrin si më të mirit, ata do të kenë dashuri më tepër, do të respektohen më tepër dhe do të vazhdojnë të jetojnë në harmoni. Kur do të fillojnë të kenë simpati në femra të huaja apo në meshkuj të huaj, pastaj humb kënaqësia bashkëshortore në mesin e tyre. Që është njëra nga synimet e errëta e të këqija që pastaj shkaktojnë divorce, pastaj shkaktojnë edhe një jetë bashkëshortore por të ftohtë dhe shumë sipërfaqësore që nuk është fare dhe aspak reale. Andaj të kemi frigën e Allahut se shikimi në haram ka pasojat e veta. Pasoja të shumë dimenzioneve dhe unë këtë që po e përmendi, po e përmendi në formë shumë të shkurtër që ka pasoja shumë ma tragjike dhe shumë ma fatale se kjo, për shkakun se emisionin s'e kemi në atë tematikë, po, kemi vetëm pyetje përgjigje, të mundohemi gjithëve ka pak t'u japim nga një sqarim në pyetjet e tyre që i kanë dërguar. Andaj, si rezyme i themi kësaj motrës që të mos ia shpalos burrit të saj gjynahin. Që të mos e ban të madhe ta nënçmon dhe dhe t'ia publikon burrit të saj këtë mëkat që e ka bo. E ta mush këtë familjen e këtë mahallë nëse burri i saj ka bo kështu. Jo, mëkatin, gabimin që e ka bo, mbetet mes atyre dyre, dyve. Dhe ata të këshillohen mes vete, të pendohen te Allahu azze ve xhel, të bëjnë punë të mira pas kësaj pune të keqe, të prejnë një kurban, të japin një sadaka, të të luten së bashku tek Allahu që Allahu t'ua falë, e që Allahu t'ua t'ua ruan jetën bashkëshortore, dashurinë mes tyre që e kanë dhe assesi të mos lejojnë që këto harame dhe harame të kategorive tjera të bëhen shkak që ata të ftohen me njëri tjetrin. Wallahu a'lam. Allahu të shpërbleftë për këtë sqarim, për këtë këshillë. Pyetja e radhës thotë kështu. Burri edhe pse ia man vetes fetar, më bën zullum shumë. Pyetje që ka ardhur në Facebookun e juaj. Allahu e udhëzoftë këtë vëlla, këtë burrë, këtë besimtar, këtë bashkëshort që bën kështu. Dhe atë e përkujtojmë me këshillën e pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem i cili na ka thonë khairukum khairukum li ehlihi wa ana khairukum li ehli. Ka thonë më i miri prej jush është ai i cili është më i miri me bashkëshorten e vet. E pastaj ka thonë Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem i ka sfidu sahabët tjerë ka thonë dhe unë jam më i miri në sjellje me bashkëshorten time. Pra kjo është me kon fetar. Kjo është fetarizmi. Kjo është me kon fetar. Nuk ka fetar me qenë i mirë me krejt dunjon e me i keq me bashkëshorten tënde. Me i bo zullum dhe padrejtësi bashkëshortes tënde. Me gjithë me qenë tolerant, me gjithë me qenë i sjellshëm, fatkeqësisht kjo është një sprovë ë që shpesh e ndëgjojmë si ankesë. Që për disa vëllezër kur ndëgjojmë ë se çfarë ankesash kanë bashkëshortet e tyre dhe kur ta shikosh atë njeri se sa i mirë, sa i sjellshëm është me gjithë botën, e ke vështirë të lidhish këtë njeri me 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 atë sjellje dhe paraqitje që e ka me të tjerët. Thotë sa i butë është me dunjon, sa arrogant është me bashkëshorten e vet. Sa tolerant është me gjithë botën, sa strikt dhe ekstrem vendimet e veta është me bashkëshorten e vet. Me të vërtetë s'e kuptoj. Sa xhymert është me gjithë dunjon e sa koprac është me bashkëshorten e vet. Ndonjëherë mes tyre dy njerëzve e ke vështirë të bësh lidhjen dhe. Që ti në dyshim i thonë, me të vërtetë ky personi që e duke, po veç qaj është, i njëjti që edhe foton, shife që kjo është. Domethënë ke vështirë mu bindë se me të vërtetë ai njeri aq zullum mund t'i bën bashkëshortes vet. Ë nuk e di kjo është prej injorancës, a është prej keqkuptimit të sjelljes dhe dhe butësisë së gruas dhe respektit që e ka ndaj burrit të vet, apo është thjesht me një një padrejtësi që e gjen momentin ku ai burri me shit me shit veten se është ligj dhe ai do thotë atij s'guxon askush të mi bo edhe e gjen gruan ma të dobët n'shpinë e vet dhe qat ego të vetën do thotë qat maçollëk të vetën që do me shit do thotë e ka gjetë gruan e butë edhe qati e shkel dhe e myt do thotë dhe e mbyt kështu me sjellje arrogante shpirtnisht për çdo ditë bashkëshorten e vet. Kjo nuk është islam. Çdo send mund me qenë islam nuk është. Besimtari i mirë është i mirë edhe me bashkëshorten e vet. Është i sjellshëm edhe me bashkëshorten e vet. Madje Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem thotë ma i miri është ai i cili është ma i miri me bashkëshorten e vet. Ka njerëz gjithë gjithë dunjos i bëjnë mirë, veç bashkëshortes së vet s'i bën mirë. Gjithë i respekton veç atë s'e respekton. Gjithë i qet në darkë atë kurrë s'e qet në darkë. Me gjithë sjellet mirë, me atë sjellet keq. Me të vërtetë ë ë i mirë në adhurime në raport me Allahun Azza wa Jall, fal namaz, agjëron, jep sadaka, është i butë, është i sjellshëm, i moralshëm, gjithë në shtëpi të vet luan. Palestinën e përmendën këto pa atë ke. Abe krejt dunjoja e dhimet bashkëshortja e vet s'i dhimet. Thotë, ky është keqkuptimi i fesë. Keqkuptimi i fesë dhe Islami nuk është kjo që ky njeri e ban. Veprimi i tij është krejtësisht në kundërshtim me plotësisht në kundërshtim me Islamin. Shumë hadith i mirë, ma i miri prej jush është Ai që është më i mirë me bashkëshorten e vet. Këtë ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj edhe ka verifiku ka thonë, edhe unë jam më i miri me bashkëshorten time. Me tregu se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam krahas që ka qenë pejgamberi më i mirë, vula e pejgamberisë, përsëri është mundu me qenën më i miri në sjellje me bashkëshorten e vet. Dëgjoni ju feministet që i keni do emisione nëpër Kosovë, çka ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, më i miri, muslimani më i mirë është ai i cili sillet mirë me bashkëshorten e vet. Allah të shpërbleftë, çka po ta më shtu lidhje me këtë diçka. Andaj, po po fol. Andaj ju themi që këtë arrogancë dhe këtë psikologji deviante që i kanë disa burra, për riza Zotit mos ta fshehin dhe mos të fshihen pas Islamit. Ky është një karakter i gabueshëm që s'ka lidhje me Islamin. Islami nuk e përkrah këtë. Dhe Islami është krejtësisht ndryshe prej asaj që veprojnë këta njerëz. Nëse me të vërtetë janë muslimanë hakikat, duhet me kuptu se pjesë e devotshmërisë tyre është mu sjell mirë me bashkëshortet e veta. Vallahi disa njerëz dhe ndonjëherë disa motra besimtare që na thotë që na rastis me ndëgju apo me pa apo ata vetë me shpreh ankesat e tyre, thotë çfarë ankesa kanë nga bashkëshortet e vet, nga bashkëshortet e vet, thotë habitesh se si kanë mundësi ata njerëz kështu me trajtu një femër. Mos fol me një bashkëshorte, mos fol me një nonë e cullëve tu, mos fol me domaqinkën e shpisë tande, mos fol me njeriu që është gjysma e fesë tande. Bashkëshortja është gjysma e fesë tande. Bashkëshortja është gjysma e imanit tand. Në shumë këndvështrime ka ta shohish, bashkëshortja është, bashkëshortja është diçka shumë e rëndësishme në jetën e muslimanit. Unë mund ta kuptoj momentale me pas keqkuptime. Ndodh ajo, po. Fillet martesës nuk njifen, nuk dihen mirë mes vete, hahen si macamini, për domia e lufta, për domina, dominancë në fillim, dhe kush të shitet ma macho, ma asi, ma kësi, e kuptoj në fillim. Edhe diqysh edhe, edhe pse s'duhet me qenë ajo, as në fillim. Po disi, themi hajde hala të janë, hala s'njifen. Po. Ama njeriu do të në formë sistematizume me vite. Do të mos me llogarit as si njeri bashkëshorten në jetën e vet, do të vallaj kjo nuk është prej islamit. Besimtarit, s'i ka hije kjo. Atij që ka që fal namaz, s'i ka hije kjo. Atij që thotë unë jam musliman, jam i drejtë, Çfarë drejtësie është kjo, kështu me trajtu grun, me trajtu bashkëshortën. Ajo është njeriu që meriton çdo çdo respekt tëndin. Dhe maksimumin e respektit tënd e, e, e meriton kjo bashkëshorte, pastaj e meritojnë të tjerët. Fatkeqësisht bota dhe dhe na muslimanët dhe në përgjithësi në vendet tona, domethënë gjithë kanë përparësi në fund vije në radhë bashkëshortja. Dhe kjo është shumë një gjë tragjike dhe e llogarisim turp me i thonë, më falni vllazni, shok, dostar, miq, koleg, s'un vi sonte se duhet me dalë me bashkëshorten. Kjo është edhe një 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 gabim që e llogarisin njerëzit turp me thonë se s'un vi me juve se kam obligime ndaj bashkëshortes teme, ajo ka nevojë, unë të jem afër saj. Ta çoj apo të shkoj dikun tjetër. Domethënë ku shkruan se kanë përparësi shokët para bashkëshortes? Secili në vendin e vet. Po, parimisht qajo bashkëshorte e cila është gjysma e fesë tënde, gjysma e imanit tënd. Dhe është i njeriu që së bashku me te ke marrë rrugëtimin për xhennet. Dhe është bashkëshortja jote që ka braktis gjithë familjen e vet, për ty ka ardhur në atë shpinë. Edhe ti, ajo gjithë i ka braktis, ti tash edhe ti e braktis atë. S'e di unë kjo në çfarë qitapi shkruan kështu me bo. Mundemi na me bo kiksa momentale. Ndodhe, po. Ajo mendësia mashkullore, ka ato momente të veta, i ka ato botëkuptimet e veta, Por, jo në formë të sistematizume. Jo me bo rregull. Do, jo gruaja me ndjej veten si sendi më i pavlefshëm në shtëpi. Do thotë, njeriu më i parëndësishëm ajo, do thotë, ajo mos mu pyet për asgjë, mos mu konsultu për asgjë, mos mu respektu për asgjë, e mos e mos e kjo. Po na gratë tona si kemi se ti edhe robneshme pas kon, ko, kemi obligime fetarisht edhe ndaj robneshës me ble me pare, si mall me shku me ble, ki obligime ndaj asaj si njeri, Po, po, në, në kontekstin islam, islami, feja si e parasheh. po, po. Me qenë punëtore, me pare, me pagu 8 orë dush me, me punu tonë, mas 8 orëve shko te shpia jote, ki përsëri obligime ndaj qasaj punëtore, edhe pse e pagun. Mos flasim për një grua e cila krejt familjen e vet, krejt jetën e vet e ka braktis ka ardh ty me të nderu, me të dasht, ton ti e trajton atë, ton si ma zi, si ma beter. Edhe kur të ndëgjosh ndonjëherë prej atynve që pretendojnë se janë të udhëzuar, se janë muslimanë, se veprojnë kështu, ton kjo është shumë tragjike. Kjo është shumë tragjike dhe këtë padrejtësi kur ta ndëgjosh me të vërtetë mërzitesh dhe thu na jemi tu tregu për Islam dhe këto vëllezër, këto besimtarë a janë tu ndëgju për Islamin, a janë tu mësu prej Islamit apo janë tu mësu prej diçkaje tjetër se si duhet mu respektu bashkëshortja. Dhe është një situatë alarmante që këto tema duhet të më shpesh të i spikasim. Sipas statistikës, në Maqedoni në vitin 2024 gati se 40% të martesave kanë dështu. Zyrtarisht 20% që janë bo niqah. Ajo e dini se shumica martohen mas 6 mujve, një vjetëve shkojnë bo niqah. Brenda 2024-ës që ato që janë bo niqah, 20% zyrtarisht janë nda. Unë jam i bindur se janë 20-30% tjerë s'janë S'kanë shku te komuna. Oficeri do të thotë te komuna që të bon niqah. Niqah. Shtetëror po. Shtetëror. E sa niqahe që s'janë bo kanë dështu. Sa fejesa kanë dështu. Është shumë një situatë alarmante. Që duhet pas kujdes dhe duhet më shpesh mi trajtu këto tema që edhe motrat muslimane, po edhe gratë, femrat në përgjithësi mos t'i sjellin para aktit krim. Kur flasim për bashkëshorten, qoftë edhe jo muslimane, qato dispozita i ka, duhesh me trajtu si bashkëshorte. E ki obligim, skajshmërisht, po e them këtë me, me qëllim se ka në Evropë musliman që janë të martu me jo muslimane dhe mendojnë se me gjermanka. Me gjermanka, me zvicerane, çka po. dush, nacionaliteti bashkangjitja, atë e ki obligim me trajtu si bashkëshorte. S'ta intereson çfarë feje kjo, ka ajo. Ajo është bashkëshortja jote dhe kjo obligim fetarisht që ti mu sjell në formën më të mirë të mundshme ndaj asaj bashkëshorte. Që mos lihet përshtypja se flasim vetëm për bashkëshorten muslimane. Jo, s'ka bashkëshorte muslimane. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam më i miri prej jush është më i miri me bashkëshorten e vet. Ha ke muslimane, ha ke jo muslimane, nëse është bashkëshortja jote, e ke obligim mu trajtu me trajtu atë në formën më të mirë të mundshme. A di si duhesh me trajtu atë? Sikur vajzën tënde. Mm, shumë me vend që po. Se shumë kushit i djegte vajza e vet, mm -hmm. edhe ka qef vajza e vet të respektohet ndaj prej burrit, të respektohet, të nderohet, kështu me radhë, a bashkëshorten e vet domethënë diktator. Ndaj bashkëshortes së vet sillet sikur me qenë diktator. E kur vjen puna vajza e vet do të thotë qet kanune dhe qet rregulla fetare dhe sheriat mundohet me tregu, a me pyet bashkëshorten e vet si është sjell ky ndaj asaj, do të si ma zi. A harron ky se kjo bashkëshortja e këtij është vajza e dikujt, që e ka lon babën dhe nonën ka ardh te ti. Të kemi frikën e Allahut. Të kemi frikën e Allahut dhe të mos e fshehim injorancën tonë pas islamit. Islami, jo, jo, kjo s'ka është islam kjo. Islami nuk e toleron padrejtësinë. Stop zullumit ndaj grave. Stop. Mesazh nga hoxha, dus mu sill mirë, mu shëtit hoxha, n'umre me shku me gratë, me me jetu jetën, a kupton. Po marrë është mi parmend be këta. Po, da, po. Nëse nuk shkon me bashkëshorten n'umre me kanë ki me shku. me shoqni janë pikë do. Si është sikur me thonë kur kur je i etshëm dush me pi ujë, po dihet ajo be, se kur je i etshëm dush me pi ujë, nuk pi benzin. Valla bila. Ujë pi kur je i etshëm. Po, po njeriu kur kur bën një një qef me bo bashkë me bashkëshorten e vet. Shkon në ibadet me bo shkon me bashkëshorten e vet. Shkon me shëti shkon me bashkëshorten e vet. Edhe unë këtu kam mesazh që i shoh disa shkon n'haxh shkon vet. Po ku i ki bashkëshorten? Shkon n'umre vet me shok. Shkon pushim me shok. Kështu për çfarë të përmendën ti? Del me hec me shok. Po, ajo bashkëshorte çka është? Ajo për kanë ka ardhë në atë shtëpi? Ka ardhë muret e shtëpisë me me i rujta. Ajo ka ardhë për ty. Thot, ti shumicën e kohës me me kalu me bashkëshortën, natyrisht, masi ti krysh obligimet ditore, po, po. punën, kështu me radhë. E pastaj nëse mbetet pak kohë, e, ja përkushton edhe shokëve, edhe kolegëve, edhe kujt dikujt unë. Por fatkeqësisht do të ndodhë e kundërta. Unë shpesh flas nëpër nëpër kafe në çajtore ku ri ju flas, do të thotë vëllezërve xhematit tham, si ka mundësi gjithë ditën me qëndru këtu në kafe në çajtore, pse nuk shkoni në shtëpi të juaja? Shko be te shtëpia. Shko be rri afër bashkëshortes tënde se e ka nevojë për ty. Me të konsultu për fëmijët, me për vajzat, për djem që i ki, a janë të vegjël, a janë të mëdhenj, në shkollë si kalojnë, në punë si kalojnë, në universitet, fakultet, ju ka ka ardhë vakti për martesë, a s'ju ka ardhë, a, a bëjnë gabime, ajo nanë çka nuk shef, a e ka nevojë me dikan ta qajë një dert. Po dale edhe të ecë sikur këtë bota normale që ecë. Me ti me don me pi një çaj, një kafe, her pas here me ndru ambientin, s'po tham unë mu bo rrugaç në 24 orë me gratë rrugëve me qëndru, edhe atë s'e tham, pi në ekstrem në ekstrem mos dalim. Po njeri her pas here do thotë e përkushton një kohë edhe për bashkëshorten e vet. Bonton, bontoni dhe trendi i komunikimit do thotë ndryshon me kohën, duhet me qenë in me kohën, jo in me teknologji e këne me gru mu sjell sikur në 1976, më kupton. Sa në rregull kjo, 2025 jemi. Jemi 2025, o, o vëllezër. Që të pas kujdes, ë, se edhe botëkuptimi bashkëshort dhe bashkëshorte ka evolu. Përderisa ai botëkuptim nuk është ndesh me rregullat dhe parimet fetare, nuk prish kurrgjo punë që ti me qenë në rrjedha me qato bontone bashkore që i ka. Dhe me doj mos na duhet mi përmend këto këto momente. Po, po, po. Mos me shku as ekstrem, mbyllt, mos me shku as ekstrem, që 24 orë do të me nejtë rrugëve. Edhe ajo nuk është jetë bashkëshortore, ajo është jetë rrugore. S'ka nevojë bashkëshorten me dasht jashtë rrugëve, në ulicë na thojmë në Shkup. Nuk e ka vendin ku e do, sikur do që bëjnë, kupton, duhet me do në kafe, edhe mi tregu ketve, ja Allah, këshire, unë e du grun. S'ka nevojë edhe kështu me bo. Te shpia e do grun. Duje te shpia. Po, duaje te shpia, e ka vendin e vet. Andaj të jemi të vëmendshëm dhe të kujdesshëm, sidomos ata të cilët pretendojnë se janë fetar. Janë fetar dhe e pasojnë fe. Edhe një send, në këtë rast nëse ndodh kjo s'i ka fajt islami, ka fajt ki muslimani. Personi. Personi, individi ka fajt, s'i ka fajt islami. Islami e parashef sjelljen ndaj grus në formën më të mirë dhe më të bukur. Dhe është obligim. Mu sjell mirë dhe but me bashkëshortet tona. Po dhe kur gabojmë nuk prish asgjë keq, punë mi thonë ej ma ban hallall be. Ja gruaja ta fal ja kush, ja bashkëshortja gëzohet me përmirësimin tënd ja me pendimin tënd ja kush. Na jemi gjendje me ja ban gjim mu sill si ma mirë, si jemi gjendje një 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 gjest, një një hap pozitiv me bo me bashkëshortet tona. Allahu na vetëdijsoftë na na përmirësoftë. Hoxhë erdh një pyetje, doshta me me parashtru se m'u duk interesant. Thot kështu pyetja, motra e burrit vjen nga gurbeti dhe rrin 3 muaj tek ne. Edhe burri i saj vjen me javë rrin tek ne. E unë me mbulesë dhe shtatzane s'un po duroj thot. Po për hatër të fëmijëve s'po kam çare. A e kuptove pyetjen? Domethënë motra e burrit vjen në shtëpi tek këto. Po. po. Me gjithë burrin e vet, domethënë. E kjo shtatzane, pyetësja që e ka shkruar mesazhin. Po. Çfarë këshille kështu? Nuk është diçka e re kjo, kjo është për të na unë s'kom rin, s'kom lind për mi Qabe, kom lind çto. Shkop. E vërtet. Kjo është fatkeqësisht një një ë një keqkuptim i bamirësisë dhe dhe fisnikërisë që e kanë shumë bashkëshorte në vendin tonë që e presin dhe mirëpresin mirë mysafirin dhe janë të sjellshëm dhe kanë mikpritje jashtëzakonisht të madhe me mysafirin. Unë do të kisha preferu kështu kësaj motrës edhe atij vllavit tonë, bashkëshortit. Po. Ai një një javë në çkojnë këto ta ato pi gurbetit që vinë, domethënë ë Veç pak në vetëdison, jo tre muj. Reciprocitet. Pasha Allahun, tre muj me shku ka xhomi i qesit. Një një javë. Një një javë. Në të shkoj kjo me fmit e vet, me burrin e vet, edhe në të parkohet te ata, me thonë, kina ardhën një javë me nejtë te jo. Edhe shtaj dojna pite, dojna kajmakçin, dojna tamalores, dojna fli me na qit një ditë, edhe ato dëshirat që i kanë do të thotë. Ndonjëherë disa motra apo disa mysafir kur vijnë te te këto tonet këto, me pas sens, do të me pas mirëkuptim. Tre muj, tre muj, e ka tre muj do të thotë plus tash edhe dhondrin te shtëpia, domethënë ajo për me dal Plus kjo shtatzane. Për me dal në kuzhinë me përzi dy voje, do të thonë edhe një, një thjesht do foli shumë po, shumë po, normal do foli, do të mu vesh sikur me dal në bit pazar, më kupton. Do të mu vesh komplet siç duhet për me dal në kuzhinë një bardak ujë me pi, me pi, me mush. Domethënë në shtëpi të vet nuk ka privatësi, nuk ka as rahati. Të mos frohemi te na se ai kultura mi mshu derë se është ne nëse motra aty tre muj. Është noksan edhe dhondri një një 3-4 javë aty, a kupton? Tre muj dhondri ka ardhur mysafir. Po, tre muj mysafir, kjo është nuk nuk është nuk ka rregull kjo. Mund të më ndodh ndonjëherë kjo për x arsye, po, do thotë, po, po. është e ka pri shtëpinë o të ndrej, s'ka ku të shkojë. Edhe pse ai që pri shtëpi do thotë e merr një shtëpi një banesë me qira po. plot. Nuk plot, nuk nuk e bën rahat se s'ka s'ka. Po, do thotë kjo është ngarkim dhe stërngarkim ndaj një ndaj një bashkëshorte. Edhe nëse e ban këtë burri, duhet mu konsultu paraprakisht me gruan. Mundesh me marr një kohë të caktume, po 3 muaj, Thotë edhe çdo vjet ka 3 muaj domethënë ti me bu kështu. Kjo është stërngarkim me ba. Edhe nëse e bën kët, vallai s'ka bashkëshorte shqiptare. Unë e kam tregu për për po, pritjen po. e, e grave shqiptare. Edhe muslimane, trojeve tona. Tu përfshi gjithë e, e, edhe edhe nacionalitetet tjera që të mos keqkuptohen po, se po. trojeve tona po flas, bashkëshortet dhe gratë tona janë do të thotë tej mase bujare dhe mikpritëse. Po s'paku njëri e konsulton be. Paramendoj, shtatzone, thot ajo sikletin e vet, galin e vet, se shti noksan edhe një autobus misafir ja ki pru aty. Hmm. S'o në rregull kjo, nuk ka fer. Po edhe nëse e ban s'paku konsultoje. Po edhe nëse e ban her pas heri, çoje te nëna vet një një javë, merre një një javë, çoje ti dikun tjetër, ose një ajo ai mysafiri që ka ardhur tre muaj më nuk ka mysafir, në ti përvel edhe e motra krahat pak. Ai nuk Puno ai, pak. ai kunat çka duhet me të nimu te shtëpia. Njëna saballëkjen tjetra darkën e ta bojë, njëna tjetër një ti fshinje me nejtë, tjetra me paçavër, sikur i kena në atë zanatin tona për shtëpia tona, për mirëmbajtjen e shtëpisë. Thot jo me me shëndru në një në një hamall atë atë gru në shtëpinë tënde. Edhe na mu shit gjymert edhe xhentlemena në këtë në hesap tjetër kujt. Me muj misafirit. E buri mu shit se është ë mikpritësi më i madh i botës në hesap grus. Po përvele ti pak Bëne ti drejk, Po. drekën darkën. krahat, am kupton. Shumë me vënë Andaj kjo, duhet me po. pas me pas kujdes edhe sens edhe me pas ë kujdes edhe ndaj gjendjes së palës tjetër. Sa mundet a ka takat bashkëshortja jote me ju shërbi 3 muaj. Po edhe ë 3 muaj do të thotë mos me pas ai kur një farë privatësi në shtëpinë e vet. Wallahi këto këto gjeste dhe njerë edhe këto e, sjellje sjellin edhe e, fesat midis burrit dhe grus. Dhe prishin muhabetin midis burrit dhe grus. Në fund të natës gjithë hinë në dhomat e tyre kanë muhabet mes vete, janë happy se super kalum sot, burrë e gru rinë idhnushëm në dhomën e vet, shkaku se me të vërtetë kur të stërngarkohet numri i mysafirëve dhe 24 orë ajo të jetë e obligueshme me ju qëndru në kam atynve, se këtu hin pastrimi i shtëpisë, ushqimi, larja e enëve, thot pastrimi i banjos, na e dim se gratë tona janë të mistores, s'munden me leju shtëpinë qashtu. Po larja e teshave po. E, plus e, tjetë shtatzane. Po kjo është padrejtësi dhe ndaj foshnjës që e bart në barkën e saj, mundet me qenë kjo shkak edhe për abort. Puna e, e, E edhe tepërt, stërngarkimi i stërngar- grus me punë dhe puna e tepërt thot mund të jetë edhe shkak për abort, po shkak për me mbyt një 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 jetë të re. Çdo sen me usull me karar, edhe mysafirllëki e ka rendin e vet. Rendin e vet e ka. Ë po foli kur t'jenë me një, se janë mëkate të ndryshme, hajde diqysh kalohet ma lehtë ama. Raste të tilla që her pas here na vinë, ë, me të vërtet ndonjëherë ë, detyrohesh me tregu se ajo gru s'ka ardhë aty 50 vetave me ju shërbi, s'ka ardhë hamalle e 50 vetave. Do të dhe ajo se ka obligim do të thotë gjithë atynve njerëzve do të thotë 24 orë 3 muaj me ju qëndru gatitën. Në hotel nuk të rin gati. Po, vallah. Në hotel ve shkon e pagun edhe nuk të rin gati. Do të që ka kuzhina, që aty shko hapi edhe ec. E pagun me pare s'të ri gati. Po, do. Jo ti, e, po edhe që ato motrat tona, që ato kunata që vinë, edhe ato me qenë pak më të vetëdijshme, sidomos to që jetojnë jashtë në Evropë. Pak më evropianë, në gishtin mend ata vënojnë krije, thonë ku shkon ti 3 muaj me gjithë burr? Te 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 nusja e vllavit. A të shkon mendja se edhe ajo ka dëshirat e veta, apo edhe ajo duhet pushon, edhe ajo duhet me dal me burrin e vet, edhe ajo duhet me shku te nana e vet. Po pak me usull, me karar. Çdo sen duhet me kon, ai me qenë një javë, 3 ditë, 2 javë, do ka përcej, diqysh do kaloje. Ama 3 muaj, e 4, e ku e di unë e pëton. Ai në dalen në vendin e asaj kunatës, thot, dvere kunatat, 3 muaj të shkoje në, në Evropë asaj, edhe ajo të rije 3 muaj. Mu një thot shuligun, thot, mu një shuligun, thot, më falë, e di, Kena punë. ta bëjmë biletën kthyese për dy, për një masdarke. Po, vallah. Pa keq kuptime, dhe ne ju themi shuligun, ama kjo s'on në rregull. Allah i shpërblej, thotë, E ajde kum po. mësu këtë lafën, e di shumë mirë çka është Ti shuligun. mërëni. Ajde po, shikues të ndërum. Pyetje shumë randome erdh, ë, mirë po mësuam shumë do këshilla të mira nga hoxha i nderum. Shkojmë me pyetjen e radhës. Deshta të pyes se unë pastroj në një shtëpi, po pronari me minxhallar kanë markete që shesin edhe alkohol. Këta nuk e pinë e as nuk e mbajnë në shtëpi, çfarë këshille jep, a ta vazhdoj punën apo ta la? Pastron me një Po, shtëpi. fakti që personi tek i cili pastron në shtëpinë e tij, ai ka një biznes të vetin kur pjesërisht brenda biznesit vet ka edhe ndonjë artikull që është haram fetarisht Po. mu shit, nuk e konteston faktin që ti e ki halal punën tënde që e ban. Dhe nuk prish punë me vazhdu me punu te këta njerëz, duke pas parasysh se nëse mundesh mi këshillu, është mirë dhe e rrugës që mi këshillu ato njerëz që të mos shesin alkool nëpër shitoret e tyre. Përveç se, përveç se nëse ndodh që rrogën që ta japin është pikërisht nga para që e marrin prej alkoolit. Sikurse për shembull, vjen dita me ta dhënë rrogën, ti ke dal para shtëpisë me marr rrogën tënde, edhe vjen personi thotë që parët e viskit që e shita, edhe për shembull, e ka 500 euro e ki rrogën, Po. edhe ai merr 500 euro pi pareve të viskit edhe thotë që rrogën tënde. Se ti e shef tu ja sjell parët e viskit personi, edhe ai parët e viskit thotë që bëjrëm rrogën tënde. Në këtë rast, këto pare vetvetiut janë të papastërta dhe nuk lejohet mi marr. Por, ti nuk e din, a janë prej viskit, a janë prej çokoladave apo prej bukës që i shet ai në market. Vjen funi mujt, ai çet të bëjrëm rrogën, se ki pa, se ki ni, se ki edhe obligim me thonë këto pare mos janë prej alkoolit. Po, da. To lejohet me marr rrogën. Përveç se nëse e sheh se me të vërtet pikërisht ato pare që ty të jep janë fund e krye të fitume prej haramit, atëherë nuk lejohet me i pranu ato pare. Thon falem me pare që i fiton prej viskit, unë si pranoj rrogë. Berëm prej pareve që i ki atyve tjerave. Në këtë rast lejohet që me refuzu rrogën tënde dhe me kërku me ta bo pagesën prej pareve halal. Nëse refuzon dhe thotë unë këtë pare ti kam që t'ja prej haramit, prej alkoolit, atëherë e ki obligim me e lon këtë punë. Me kërku një punë tjetër me e gjetë, pastaj me e lon këtë punë, që t'jem i korrekt deri në fund, që mos me e lon familjen keq, shkaku se ndoshta ti mvaresh Po, da. prej kësaj pune, prej këtij momenti t'ja obligon vetes me kërku një punë tjetër. Në momentin e parë që e gjen punën tjetër, i thu pronarit unë mos punoj te ti, shkaku se ti mua më ke dhënë rrogë prej pareve që i fiton nga harami. Edhe unë nuk pranoj që me atë pare t'i ushqej fëmijët e mi. Zoti e shpërbleft pyetësin për këtë kujdes, Se e ka gajle. se e ka gajle. Se e ka gajle. Edhe ai që e ka gajle, Allahu Azza wa Jall, atë njeri e ruan prej haramit. Ai që se ka, ai shkon edhe punon edhe në burë të alkoolit, në kazino, e. Edhe si interesant, Si madje edhe mundohet me të bindë se për idare. Po, da, po. Sikur janë disa hoxha se di ti, ai hoxha se di ka shtë ai e di ka para mendoj se na. Edhe ti ajo ka vendosur, po po. Po Duhet me punu, e di qysh bon dhe jam me disa- ka di. Me punu nuk bje pja vaj, thu se na se dina se s'bje pja vaj. Po, da. Thu se ai ka zbulu, ai di ka i në hanë se e kam mësu këtë meselë, se s'bi ka pja vaj. E, Pyetja e radhës thotë kështu. Selam aleikum hoxh. Desha me të pyet nëse e di që del nga feja, po të shkosh në tyrbe dhe shkon për të parë dikë që i ka dhënë nuk don me u fut në tyrbe se nuk beson nga që e di se s'lejohet por futesh pa dëshirë se mos mu du keq tek ai tjetri dhe i puth ato varret. Vin mendimi se nëse a mund të më shpjegoj vizita në tyrbe. Kjo të ne në Shkup s'është, po në shikohet podcastet gjithandej dikun Vizita e tyrbeve është haram fetarisht dhe nuk lejohet me shku me vizitu tyrbet. Dhe nuk lejohet me shku me i puth ato. E as mu lut aty, është shirk. Është shirk. Muhammedit sallallahu alaihi wasallam i shpallet ajet kuranor prej Allahut azza wa jall për njerëzit që në Qabe kanë marrë puta, idhuj, i kanë adhuru ato për me qenë mes tyre dhe Allahut ndërmjetësues. Dhe kanë thonë këto, na nuk i adhurim këto, po këto i kemi si ndërmjetësues për me mri malet të Zotit. Dhe Allahu azza wa jall i thot atyre kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ata thonë na e duam Allahun, veç ti nuk e duma Muhammed, a na Allahun, dashurinë dhe Allahut e shprehim përmes timve putave. Që dikush duan e tij karshi Allahut e shpreh përmes tyrbeve, përmes të vdekurve dhe varrezave. Kjo është shirk. Kjo është shirk dhe është nga veprat që të nxjerrin prej Islamit kur e ban me qëllim dhe me dije. Edhe me shku mi çu durt në për tyrbe nuk lejohet. Se Edhe nëse s'i lut ato, ti e lut Allahun, po forma dhe qëndrimi jot në vendin kur gjithë e lutin, e lusin të vdekurin, jep përshtypjen se edhe ti je duke lut të vdekurin. A me i lut të vdekurit dhe me kërku nga të vdekurit është shirk, është nga gjynahet që të nxjerrin prej fesë. Hin n'xhenem edhe s'del më kurrë me vdek me qet. Po shirk del prej fesë, domethënë kjo është kontradiktore me me imanin. Prishet imani, kur prishet imani ti s'je musliman. Pa iman s'ka islam. A, andaj është një veprim shumë i rrezikshëm dhe një mëkat që të nxjerr prej islamit, prej fesë. Kur e bën me dije dhe kur e bën me qëllim. Andaj nuk ka kurrgjë fare të keqe Me i thonë dikujt, më fal unë në tyrbe nuk hi mu lut. Unë lutem në xhami. E lus Allahun. Nuk e lus Allahun përmes të vdekurve. Se të vdekurit as nuk japin as nuk marrin. Të kishin pas mundësi ato me dhonë dhe me marrë diçka, me i bo mirë dikujt, do t'i kishin bo mirë vetvetes së tyre. S'do të kishin qenë të vdekur. Andaj të jemi të vëmendshëm dhe të mos veprojmë punë dhe veprime që janë kundërshtim madje edhe me logjikën e shëndoshë. Andaj këtij vllau t'i themi për këtij pyetësit të pendohet tek Allahu azza wa jall. Sa ma larg tyrbeve. Sa ma larg tyrbeve. Allahut lutu në xhami. Allahut, kudo që e luti Allahut. S'është patjetër edhe në xhami, luti Allahut po. në rrugë, në veturë, në punë, në xhami, në shtëpi, kudo që të jesh, luti Allahut azza wa jall. Allahu azza wa jall thotë: "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." O O i Dërguari im, kur të pyesin ty robërit e mi për Allahun, thuaju që Allahu është afër tyre. Kudo që janë njerëzit, Allahu azza wa jall është afër lutjeve dhe kërkesave të tyre. Le t'i drejtohen Allahut me lutjet e tyre për çdo nevojë dhe kërkesë që e kanë. Andaj Zoti e falt këtë pyetës dhe e lusim për hir të Zotit që të mos e përsëritë këtë gabim dhe s'është turp fare që me i thonë dikujt fal unë nuk vij në tyrbe dhe mos shko edhe ti se është në kundërshtim me Islamin dhe me rregullat e Islamit. Edhe pse ky nuk i është lut të vdekurit dhe nuk S'ka pas qëllim të keq, po. Po s'ka pas qëllim të keq, themi përsëri nuk lejohet që besimtari me shku në tyrbe dhe me ju lut dhe mu, mu shtir sikurse dhe të bën veprime sikurse i bën të tjerët për me ua bo qejfin njerëzve. Nuk lejohet në Islam njerëzve me, me ua bo qejfin kur janë gabim. Njerëzit kur janë gabim duhet me këshillu, jo me ua bo qejfin. Jo edhe na me ra, madje edhe sipërfaqësisht ë ë në të njëjtin gabim që ata kanë ra. Me bo sikurse bëjnë ata për me ua bo qejfin. Na me nijet tjetër. Por, besimtari i mirë, dashamiri, atij që bën gabim i thotë, o vëlla, më fal, ama gabim je, mos e s'bën kjo. Unë nuk muj me ardhë, unë të respektoj ty du shumë, të respektoj do të thotë pa masë, por nuk muj me ardhë aty ku shkon ti se nuk lejohet. Andaj të jemi të vëmendshëm dhe të jemi të kujdesshëm në këtë në këtë veprim dhe të mos ia lejmë vetvetes të bimë në këto gracka të shejtanit. Amin. Pyetja e radhës thotë si duhet vepruar me rrobat që i gjejmë të prera, cilat me cilat sure duhet kënduar. Po, ka shumë që si pyetje vijnë, i gjejnë rrobat prera. Edhe tuten, bëhen vesvese. Ë rrobat e prera, këshillojmë që nëse janë të prera që e ka prish ë domethënien e asaj rrobe, sikurse për shembull është prej prej këtujt këtu. Kjo këmish më nuk bëhet. Po, da. Atëherë këtë këmish e merr e lan me ujë të fry dhe nëse ka nevojë pastaj edhe e djeg. Ë nëse është Ë, rroba e prem, e preme dhe e dëmtume pak, do të thotë me një skaj, nuk e gjun. E merr e lan me ujë të frymë dhe përsëri e vesh atë rrobë. Pasi që dëmtimi është shumë pak në skaj, do të thotë që nuk vërehet. E ka prej një pullë për shembull, ti e merr një pullë tjetër ja vnon. Pse nuk nuk lejohet që besimtari të kalojë në fazën e masrafit. Që gjitha rrobat që ja dëmton xhini apo sehri, ai të marrë t'i t'i hedhë ato dhe t'i gjujë. Nuk ban se kjo është masraf. Andaj Allahu azza wa jall thotë në Kur'an innel mubedhirine kanu ikhwane shejatin. Masrafxhitë janë vëllezërit e shejtanit. Pra, njëra nga dëshirat dhe planet e shejtanit është që njerëzit m'i shti n'masraf. Me gjujt tesha, me kall tesha. Edhe këtu kam një porosi edhe për disa rukjexhi. Që s'i dinë rregullat dhe parimet e rukjas, që për pak e për shumë marrin. Do të shkojnë krejt shpijën e kallin. S'lon, fustan, teshk, mish, çarshaf pa e kall. Po kadale be para se me kall është me la me ujë të frymë, pse e kall? Pse e shkatërron atë? Masraf është ajo. Fustana ka 2000, 3000 euro, to 1000 euro, 2000, ku di çka unë, këtë i marrin i kallin. Pse mi kall? Merre laj me ujë të frymë. Laj me ujë të frymë, se uji i frymë e largon njollën e serit që është në atë rrobë. Pse me kalu në fazën e të kallmës kur mundet me u, me u lajt me ujë të frymë. Por edhe nëse në raste të caktume për iks arsye s'mundet mu largu sehri në qat rrobë me ujë të frymë, që ka pej praktikës momente që ndoshta ndodh, atëherë kalon në fazën e të kallmës. Jo ndonjëherë shkon te disa njerëz të sprovum me kësi sprova, thotë kina met pa tesha, pse kall filoni këtë shpi na i ka kall. Thot, se edhe ai ka ra në grackën e shejtanit dhe xhinit, se xhini ka manipulu me atë. Po, no. Dhe e shtin, do thot, xhini në natyrshmëri dhe shejtani ka qef njeriun me shti me bo masraf. Me ble tesha pa hesap, me gjy tesha pa hesap, me kall pa hesap, me harxhu pa hesap. Kjo është masrafi. Dhe masrafi me me dëshmi prej fjalëve të Rabbul Aleminit është njëra nga dëshirat dhe synimet e shejtanit të mallkum. Dhe shejtani i mallkum fatkeqësisht ndonjëherë e shtin dhe mundohet me bind edhe rukjexhiun se qështu prishet sihiri duke kall çdo send në shtëpi. Ja kall me kauça, me perde, me me ulëse, me me tesha, me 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 të nusnis, me të përditshmet, me të mbrendshme, me të jashtme, krejt. Thot xhini thot se ai rren. Thot që këto është sihri, këto tesha janë me sihir, me ujë me ujë xhenaze të lagta. Po hani dhe ne kena mi la me ujë të frymë. Se uji i frymë e prish sehrin. Me izën të Rabbul Aleminit. Uji i frymë ka është do thot i, i kombinu me fjalë të Allahut azza wa jall. Dhe fjalët të Allahut e mposhtin çdo sehr. S'kemi na dyshim këtë. Ë, andaj kur ndodh që rroba është e dëmtume krejtësisht, shkaku se është e preme, ndodh që xhini i mallkum. Po, nëse ka mundësi shpjegim çka është kjo rroba e preme, se ka të shikues që s'e din. A, po. Rroba se na tu, tu bisedu, do thot mes vete, shkaku po. se na ka ra me t'i shpjegu këto, po. mendojmë se gjithë i dinë, e vërtet është. Se njëra nga format kur ë janë simptomet se ka sehr në një shtëpi është kur gjejmë edhe rroba të preme. Nuk janë të grisura, janë të preme. Se me gris, është domethënë është ndryshe duket ë e qartë. Po. Shembull materiali me pre, me gërshër është ndryshe. Andaj të jemi të vëmendshëm. Ka të grisura, ka edhe të preme. Që dallohen. Po. Mundesh ti me rroba mundet të griset vetvetiu shkaku se kalon një kohë të gjatë, do thotë është e hollë, materiali është i tillë, 5 vjet, 10 vjet laje shpërlaj, edhe ajo fillon do thotë me mu dëmtu vetvetiu dhe mos bëhet shybe njeriu të mendojë se ka sehr. Ajo është vjetrume, është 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 prish shkaku se e ki bajt dhe e ki lajt shumë. Dhe ka momente kur rroba është e, e prejme me, sikur me gërshër, sikur me, me skalper, me thonë kushtimisht. E, atëherë, kjo mundet me qenë simptom se e, mundet me pas sehr tek ai çift bashkëshortor apo tek, tek ai person. E në këto raste, e, nëse rroba është e grisun, thot duhet mu la me ujë të frymë, e pastaj edhe me u djeg nëse s'mundet të të futet në përdorim për së dyti. Nëse mundet, atëherë e shtim për, në përdorim për së dyti. E qepim nëse mundet me qep apo kështu me radhë. Po. Në rast se nuk mundet me shti fare në përdorim, atëherë edhe e dhezim, e kallim. E fusim në zjarm dikund dhe i japim fund asaj asaj rrobe. Ë dhe Kur njeriu të të shef shpesh rroba të prera, prera, thot ë le të ketë kujdes dhe le të konsultohet me hoxhën e tij amë. Apo me ndonjë rukjexhi i cili e merr vesh këtë lëmi. Po. Le të konsultohet, le të mos e asgjëson këtë ndodhi që është duke i ndodhur në shtëpinë e tij. Të jemi të vëmendshëm se ndonjëherë shumë njerëz vuajnë për një elhamdulillah. Për një rukje vuajnë. Ë dhe për një për një këndim të Kuranit ndoshta 5 minuta 10 ka kokëdhimbje me vite apo ka konflikt me veten në shtëpi, apo ka perde me me veten në shtëpi. Shumë raste ka njerëzit që e, kam dëgju nga nga e, raste do të thotë të vërteta që po edhe gjatë e, qëndrimit me profesor Halidin kur na kur e vizitonte mm. Shkupin, shumë njerëz thonin enes tash mirë jam tu pa bashkëshortën time. Se ka pa mirë bashkëshortën e vet me vite shkaku i një një mësyshit apo një xhelozisë apo një sihirit që me një seancë 15-20 minuta gjysore që i këndonte profesori, thotë ai njeriu enes vinte në vete, ja prishke sihrin, enes thonte, oh, enes tash jam duke pa bashkëshortën ashtu siç duhet. Këto janë realitete, hak është, sihri është hak, jo edhe me bo panik, me bo që tash edhe, edhe goma e veturës kur të na plaset, që sihr më paskan bo, jo edhe mu bo, e, me bo panike, me i stërmadhu gjërat, por Ai që vëren kësi gjëra në shtëpinë e vet perde me gjak rroba me gjak çarshafa me gjak tesha të prejme do të thotë të dëmtume me një formë që s'është e natyrshme ajo me ndodh se ndonjëherë e rrok i rrok pantallonat te dera e veturës apo te tavolina që aty edhe griset ajo jo edhe mu bo Vesvese. Vesvese dhe shybe, se ajo është ma keq se e, me pas sihr, Por jo edhe me nënvlerësu dhe me asgjësu çdo ndodhi që na ndodh në shtëpi dhe në rrethin tonë. Wallahu alem. E, një pyetje interesante thotë kështu. Selam aleikum. Këto s'ken interesant deri tash. Po, dallon pyetja me pyetje. Thotë kështu pyetja. Selam aleikum, deshta me ta bo një pyetje shkurt. Nëse djali është 20 vjeçar dhe i thot nënës vet se e ke patjetër me më pastru, me përgatit, me më hekuros, shpinë me pastru, a është në rregull kjo? Wa alejkum selam. I themi këtij djali ti e ki patjetër me pa, me pastru nonën me ia la teshat e me i bo bukë e me i nejt gatitur nonës. Ky djali e ka patjetër, jo nona patjetër. Hiç nona, hiç, hiç, hiç kurrnjë farë obligimi s'ka ndaj djalit të saj. Ka drejt me i thonë çka dush ban, vet lau, veç përlaj, vet ban bukë, çka dush ban. Pse nona shqiptare, nona muslimane, Është nonë në kuptimin e plotë të fjalës që ka mëshirë dhe dashuri ndaj evlatit, s'do me thonë se e ka obligim me e la shpërla dhe me i nejt gatitun djalit të saj. Përkundrazi, djali i saj e ka obligim me shërbi nonën e vet. Ajo ka drejt me i thonën, unë pi sot nuk bëj as bukë, as nuk të laj as kurgjo, ti ke obligim me ma bo bukën, edhe ajo ka obligim farz, nëse s'i ban bukë hin n'gjynah. Ti dush me m'i la teshat, ky duhet me ia la teshat dhe e ka farz obligim me ia la nonës teshat dhe hin n'gjynah nëse s'ia lan nonës teshat. Pak ma shqip ta kallxoj këtë. Allahu azza wa jall thot wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allahu azza wa jall e ka bë obligim mos me adhuru askënd tjetër pos Allahut azza wa jall dhe me qenë bamirës ndaj prindërve tanë. Askund nuk shkruan se nona e ka obligim me qenë bamirëse ndaj fëmijës saj. Djalit saj apo vajzës saj. Andaj shenjë e Kiametit është kur nona ka me lind mbretneshën e vet, kur vajza do të kërkojë prej nonës, nona ta shërbeje vajzën. Kjo është shenjë e Kiametit, se esenca është vajza dhe djali me shërbi nonën. Ajo me qenë mbretneshë me i, i ka lind, i ka nxjerr selamet, që ato janë bo të zot me punu, ajo duhet me ndejt, këto duhet me punu për nonën. Jo nona Me punu e ato do të thotë me përcjell statuset edhe llajkat e dunjos. Fatkeqësisht që është duke ndodh. Këtë në telefon. Me me dhe kjo padrejtësi është duke u bo ndaj shumë nonave tona. Allahu na faltë e na përmirësoftë. Amin. Që nona mu shiku me syrin sikur me qenë ajo shërbetore e shtëpisë. Ajo është mbretnesha e shtëpisë dhe gjithë shtëpia duhet t'i shërbejnë asaj. Na kemi një keqkuptim edhe fetar edhe edhe edukativ në në shoqërinë tonë. Sa që merr guximin fëmiu do të thotë djali me pyet se nona a hin n'gjynah pse s'mi lan mu teshat edhe s'm ban bukë edhe s'm rrin gatitu. Ku ka kjo? Po, po, po. Përkundrazi, ti hin n'gjynah pse nonës nuk i rrin gatitun s'ja lan teshat s'i bën bukë edhe nuk e shërben nonën tënde. Mos ta keqpërdormi bamirësinë e nonave tona, atë mëshirën që Allahu ua ka mbjellë. Dhe të vetëdisohemi dhe të përmirësohemi dhe ta ndryshojmë qasjen ndaj nonës. Mos ta shikojmë atë si shërbetor, atë ta shikojmë si mbretneshë, se gjithë na i kemi obligim asaj me shërbi. Jo ajo gjithë neve me na shërbi. Edhe këto vajza që sot e bëjnë këtë gabim, nesër ato kanë mu bo nona, alo, alo mazi do t'ua bëjnë. Vajza dhe djem, se pyetja është për po, djalë. Edhe për djem edhe për vajza. Edhe për djem vlen e njëjta edhe për për vajza. 20 vjeçar, domethënë. Po. Veç ai mi thon nonës boll mo ti 20 vjet më ke kshir pi sot e n'aton ky ky herifi do thot madje edhe do me gjet fetva me shti nonën edhe në gjynah. Dhe nëse do me bo me shti n'punë nonën, do me shti edhe në fund pusit nonën, gjynah do ta shtije. Allah e udhëzoftë e përmirësoftë atë. Pyetja e radhës thotë kështu, Selam alejkum hoxhë i nderum, u ula me një vend për të pushuar dhe dhe e thash lutjen kur qëndrojmë me një vend për të pushuar, domethënë lutja është tre herë eudhu bi kelimat. Bi kelimatin tammati min sherri ma khalak, po. Po. Dhe përse herë më ai shumë interesante kjo pyetje hoxhë, ma bën Allah. Shi çka thotë pyetësi. Selam alejkum hoxhë i nderum. U ula në një vend për të pushuar dhe e thash lutjen kur qëndroj në një vend për të pushuar tre herë eudhu bi kelimati llahi tammati min sherri ma khalak. Tre herë. Dhe përsëri, përsëri më kafshuan mickohet. Më shumë se 10 herë. Ndërsa unë kam dëgjuar se kush e thotë këtë lutje nuk i ndodh asgjë, deri sa të çohesh nga ai vend, desha t'ju pyes a është e vërtetë se ka thënë profeti Muhamed Sallallahu alejhi ve sellem, nuk të ndodh asgjë deri sa të çohesh nga ai vend, nëse po pse më kafshuan mickohet. Allahu ju shpërbleftë. Nuk ban hajgare pyetësi. Po. Thjesht ju ka bo vesvese që kjo. Wa alejkum selam wa berekatuh. E para hadithi i pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem është i saktë. Alhamdulillah. Është i saktë që ë ka thonë Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem ai i cili thotë këtë dua në atë vend sikur se Nuk i ndodh asgjë. Nuk i ndodh asgjë. Se Allahu azza wa jall e merr nën mbrojtjen e tij. Por nuk do me thonë se Allahu azza wa jall atë njeri me urtësinë e vet dhe diturinë e tij absolute nuk e sprovon me ndonjë sprovë por me ia lartësu gradat. Se atë ka mujt me kafshu gjarpni. Kim ki gjënë micko. Kim shtimu me pyetun shumë seriozisht, a është e njëjta mickojë 10 herë që të ka kafshu apo 10 mickoja të ndryshme, hajde lujna ne këto. Ej super. Se i ka njeh 10 herë mickoj, i ka njeh atë 1 2 3, a me një vend kanë kafshu a në 10 vende të ndryshme? Dhe bëj edhe unë shtaj pyetje. Po veç shtaj kena me këshir cërtani këto. Masi ke bërë ashtu si po. pyetje. Ë Subhanallah. Allahu azza wa jalla e ruan dhe mbron besimtarin. Po ë Po nuk do me thonë se Allahu Azza wa Jall nuk mundet ndonjëherë me urtësinë e vet dhe diturinë e tij absolute që besimtarin me sprovu me ndonjë sprovë që me ja ngrit dhe lartësu gradat. Sa të ka mujt me kafshu luani, ka mujt me kafshu gjarpni, apo ndonjë X krijesë tjetër, po Allahu Azza wa Jall e ka sprovu me mickojë. Me mickojë që Nuk është ndonjë ndonjë Kurgjo s'është. Ndonjë ndodhi që kërkon intervenim kirurgjik. Ama këtij ka kafshu mickojë. Këtij ju ka bo vesvese. Po, ju ka bo vesvese. Njërin prej dijetarëve islam e pyesin që Allahu shumë pasuri kishte dhënë. Këtij dijetarit. Po, këtij dijetarit e pyesin dhe i thonë si ta ka dhënë Allahu azza këtë pasuri? Pse ta ka dhënë? Ka thonë shumë jap sadaka. Edhe një tjetër ka shku gjithë pasurinë e tij e ka dhënë sadaka. Edhe ka ardhë mas një kohe ka thonë këtë pasurinë e dhashë sadaka, kom met qel kom met. Ka thonë ti më thave se ki dhënë sadaka, Allahu të ka dhënë pasuri, unë këtë pasurinë e dhashë, kom met S'po kam pasuri. I thot ky dijetari, unë sadakan për Allah s'e kom dhënë që Allah me ma kthy me pare. Hmm. Çfarë përgjigje fantastike. Po ti e ki dhon pasurinë tënde që me fitu ma shumë pare, me fitu shpërblim. Me nijet ndryshe. Dhe ki duhet me ja kshir edhe nijetin, a kupton, e ka e ka bërë këtë nijet edhe ka shku midis mickojeve ka huq, edhe u kali me diçka që e ka, është tërheqëse për mickojat. Po, leve, na kënaqëm pyetje. Po, shumë dilema hap kjo pyetje. Po, po, po. Apo e ka bo me të vërtetë hakikat duan. Vallahi une çdo herë që e bëj këtë dua Allahu më ruan prej çdo gjëje. Të keqe, po. po Ta përsërisim edhe një herë, duaja, hadithi. Kush e thot, po. tregoje hoxhë. Eudhu bi kelimati llahi tammati min sherri ma khalak. Kur tu ulesh me një vend apo? Po, kur shkon me një mal, me një me një vend të shkret, me një ë ulesh, do thot me një periferi qytetit kështu me radhë, thu kërkoj prej Allahut azza wa jall Të mbroje nga çdo sherr që Allahu e ka kriju. Tre herë. Po, tre herë e thu, thotë Muhamedi alejhi selam, ai që e thotë këtë dua është në mbrojtjen e Allahut azza wa jall. Tash, ky nëse ka dash me bo eksperiment, do thotë ta zonjë hadithin në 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 në. në një moçurishte, thotë, ku vlojnë lickohet dhe është edhe shtajt, e bëj duan edhe unë denja të ishtë, është dhe bëj discovery, dhe kjo s'o në rregull. Çdo sen është me nijet. Po edhe nëse e thot njeriu këtë dua, Allahu azza xhel mundet me e sprovu me ndonjë po. sprovë për t'ia lartësu gradat. Dhe ky rregull ka përjashtim. Po, Por gjeneralisht besimtari që e bën me nijet dhe bindje të thellë këtë dua, Allahu azza xhel e ruan dhe e mbron. Ai i cili e thot, ai ta provoj, edhe e provon. I del do të thot, del në mickoj, del në diçka do të thot që edhe edhe ajo e provon këtë. Ë, shumë është me rëndësi nijeti dhe qasja në hadithet e pejgamberit. Shumë e qartë sa gjë, se ti nëse shumë mirë i të shpjegu, domethënë, nëse do ti me bo eksperiment, se me e provu, a, a ka pas me të vërtet pejgamberi a jo, nuk ndodh që mundet me dal gjarpni me të kafsh. Ë, apo kupton, shumë mirë e sqarove. Qaj që do me e kuptu e kupton, elhamdulillah. Prej praktikës besimtarët dhe njerëzit që e praktikojnë këtë lutje Allahu azza wa xhel i ruan dhe i mbron nga çdo e keqe, egërsirë dhe e keqe të përgjithshme. Kjo të mbron edhe prej prej xhineve dhe prej shejtanëve dhe prej krijesave, prej egërsirave me lejen e Allahut të të mbron. Po, po, po. Ë por kur e thot njeriu me bindje, po kur e thot ai ta testoj ti midis ti në kafas luanave, midis luanave, po, ta provoje, Thot del një drekë e mirë për luana. e sa mirë e shpjegove. Pyetja e radhës është kështu. Selam aleikum Habib. Thot kallzom drejt, a është e vërtetë që nëse del pak urinë në rroba dhe ajo nuk është më e madhe sa një dirhem, nuk është farz me u pastru? Se disa hoxhallarë po më thonë se patjetër duhet me qenë krejt i pastër, pa asnjë njollë dhe jam lodhë thotë shpirtnisht duke i ndërru të mbrendshmet edhe duke u pastru trupin nga dy-tre herë në ditë. Ma shpjego mirë të lutem o vëlla, domethënë ky e ka problem hoxha. Alejkum selam. Vesvese. Këtij vëllau t'i themi, për atë që nuk është vesvese, që nuk është sprovu me këtë sprovë, vlen fetvaja e dijetarëve që kanë thonë deri në një dirhem do të thotë arsyetohet papastërtia në rroba ose në trup shkaku i i pamundësisë në realitet që ti do të thotë me thënë me me i thon vetvetes se 100% unë asnjë pikë askund s'e kam. Ajo është diçka që i thonë në sheriat ju'fa anhu. Thotë i falet dhe shifet midis gishtave që themi na. Por kur njeriu Njeriut i, i, i shpeshtohet kjo dhe i bëhet ngarkim dhe presion psikik, do të thotë a jam a s'jam, në këtë rast i themi ë ë mos ja vëndo veshin, vazhdo falu dhe mos i ndro as të mbrendshmet as asgjë. Se njeriu është normale kur të urinon, që të pastrohet me ujë edhe mbetje të ujit do të thotë të ketë edhe në rrobat e tij të mbrendshme. Se ki obligim ti me marrë tash llupën, mikroskopin aty edhe me da sa gram është kështu, sa gram, se ki obligim, kështu lëne këtë punë. Mos u merr me këtë punë, vazhdo falu dhe lëre, hec përpara. Mos u merr me të mbrendshmet. Se, se kjo çështje është e lidhur me psikën e njeriut. Dhe shumë njerëz që janë sprovu me këtë sprovë kanë mri deri në atë nivel që edhe me lon namazin. Po, Hoxha Bekir e kallzon njonin që e ka lënë. Po, Edhe kjo do të thotë çon deri në një sëmundje psikike do të thotë me dhe me një vesvese që pastaj e ki vështirë edhe m'u kthy mbrapa. Andaj këtij vllau t'i themi fare s'ka dert. Merr abdes, do të e, e kryen urinimin, urinimin, pastrohu me ujë, shko merr abdes, falu, mos u kthe të bëjsh kontrollimin e të mbrendshmeve tua. Mos e ço menën atje. Jo, mos e ço menën atje. A kam dy pika, am ka ra tre pika. Falu. Çfarë? Ti veç përpara që. Hiç. Masi e pastru me ujë u kry, se uji e ndërpret urinën. Edhe me shkencë është dëshmu se njeriu kur urinon dhe pastrohet me ujë, uji e ndërpret kanalin e urinimit, vetë lagja e organit me ujë, larja dhe pastrimi me ujë, çon urdhër në tru që kanali i urinës të mbyllet. Mbyllet kapaki, u kry. S'ka më urinë. Hiç mos u ban vesvese dhe shybe. Edhe me shkencë ose është e dëshmume kjo. Shifeni feja islami para 1400 viteve që dikush ju ka duk primitive, dikujt se urinimi dhe urina ndërpritet me në momentin e parë që ka uji kontakt me organin gjenital ndërpritet urina, s'ka më urinë. Kanali, ajo është një senzor, një një që kanalin e urinës e mbyll. S'ka më urinë. Edhe ajo që është aty është ujë, nuk është urinë. Mos u ban vesvese, falu, hec përpara. Alhamdulillah. Edhe nëse ndodh te dikush që me dal urina, ai përsëri, kjo është më sëmundje. Që ky njeri hin në kategorinë e sahibi uzrit, që thonë kategorinë e njerëzve me arsye, që kanë arsye fetare, shkaku i ndonjë problemi shëndetësor. Është më problem shëndetësor që dush I mu falet. konsultu edhe me me mjekun që me marr medikamente të caktuara që e din urologët apo kush janë ekspertë të asaj lëmie, do thotë të mësojnë se si dush me parandalu se kjo është edhe më sëmundje fizike që kërkojnë edhe trajtim. Por fare mos ja lejo vetvetes më bë vesvese. Ti vazhdo falun gjitha gjendjet. Se si të lash me ujë, je shëndosh, urina ndërpritet. Si të lash me ujë, nëse nuk ndërpritet urina, ti je sahibi uzër. Je njeri me arsye që shkaku i sëmundjes nuk mundesh me ndërpre urinimin. As se ke obligim pesë herë në ditë me ndru të mbrendshmit e tua, se është ti je në punë, ja ti je këtu, Zoti s'ta ka obligu kështu. As se ke obligim me ngarku veten me diçka që Allahu nuk të ka ngarku. Andaj mos u ban shybe, kur të kur të mbarosh me urinimin, pastrohu me ujë dhe vazhdo faljen e namazit tënd. Pa kurrnjë farë shybe. Po, Allah të shpërbleftë. Inshallah vllau jon që e ka shkruajtur këtë pyetje qetësohet mas kësaj përgjigje. Selam aleikum hoxhë i nderuar, ka qenë djali pak pa qef thotë edhe dhe shoqja pi mërzijës ka shku e ka fri te një gru djalin. E ajo i ka fri me plumb. Ka kohë që ish kon në shpi edhe rastisht e gjejta thotë, a ka mundësi me më tregu mënyrën se si prishet kjo hajmali e çka, a çka do që është plumb thotë. Faleminderit. Wa alejkum selam. E para herë bashkëshortja duhet të bën tybe te Allahu, të kërkon falje te Allahu që ka shku tek këto njerëzit që janë fallxhor, do të thotë që shkrin plumb dhe kësi gjërash, thotë Muhamedi sallallahu alejhi wasallam, ai që shkon dhe viziton fallxhorin dhe i beson atij 40 ditë nuk i pranohet namazi. Hadithi është sahihun Imam Muslimit. Kjo çështje nuk është e thjeshtë. Në para se mu marrë me atë plumbin që e ka sjellë te shtëpia apo hajmalien, thotë duhet të trajtojmë këtë dukuri negative që nuk i lejohet besimtareve dhe besimtarëve që të shkojnë tek fallxhorët, tek këta njerëz që shkrijnë plumb, që shikojnë në bardak, që të pyesin si e ka emrin personi, që të pyesin, që kërkojnë prej teje një fotografi apo një rrobë apo një këpucë apo një një gjësend nga personi që është i smur. Këto gjithë janë fallxhorë. Këto janë simptome të fallxhorëve dhe magjistarëve dhe sehirbazëve. Njerëzve të ligë që nuk guxojmë dhe nuk lejohet fetarisht prej këtyre njerëzve me kërku çfarëdo lloj ndihme. E as me ju besu dhe as me pranu prej tyre ndonjë ndonjë ndihmë të caktume. Dhe nuk lejohet edhe me i vizitu, vetëm me shku me i vizitu, me i ndëgju dhe me mendu se tamam e ka 40 ditë s'pranohet namazi. 40 ditë mos me mu falë dhe mos me t'u pranu namazi, kjo është një një çështje për të cilën duhet me të vërtetë mu shqetësu çdo besimtar dhe besimtare. Por, hipotetikisht thonë se ka ndodhën dhe ka sjellë te shtëpia bashkëshortja ndonjë hajmali, urgjentisht ajo hajmali duhet të shkatërrohet, duhet të digjet, të prishet. Urgjentisht. Me me abdes me bismillah. S'ka nevojë me i thirr këto hoxhallarët e dunjos për ta kallat. Merr abdes tu bismillah e kallat kaq u kry. Dhe e largon prej shtëpisë. Nëse është diçka metal e shkrin e djeg. E lan me ujë të frym e djeg e shkrin dhe e gjun. Që me prish atë keqen që e ka mbjellë në atë gjësend, çfarëdo qoftë ajo. Wallahu alem, pra le të pendohen te Allahu azza wa xhel, le të mos e përsërisin asnjëherë më këtë veprim dhe atë gjësend që e kanë marrë nga fallxhori në në mënyrë sa më urgjente të e shkatërrojnë dhe e prishin. Allahu na rujt nga këto sherre dhe nga këto të këqija. Hoxhë, Allahu të shpërbleft për sot. Mendoj që ja boll. Të merr frymë pak edhe ti. Alhamdulillah. Allahu të rujtë, shifemi podcastin e ardhshëm. Zoti ju shpërbleftë për ftesën, mirupafshim. Shikues të nderuam, kjo është emisioni Merr Frymë, podcasti Merr Frymë. Sponsorat e keni përpara ekranit ku muni mu lajmëru. Selam aleikum.